Pas më shumë se 2 muaj në detyrë, kryetare e komanduar e bashkisë e Imarës Blerina Bala është dorëhequr. Në shkresën e largimit, vendimi kryetares e komanduar ishte për arsye personale dhe pa mundësi në realizimin e detyrës. Si pas ligjit për funksionimin e pushtetit vendor, do të jetë këshilli bashkiak i Imarës që do të mlidhet për të votuar dhe komanduar një tjetër kryetar. Si pas burimeve për Report TV, kjo mledhje do të bëhet ditën e premte. Aktualisht po qarkullojnë 2 emra për ta zvendësuar Blerina Balën, nën kryetarët Pervin Gjikuria dhe Arqile Bollano. Në mledhjen e këshillit bashkiak, që zgjodhi kryetare Blerina Balën, nën kryetari Pervin Gjikuria u tërhoq nga gara për drejtimin e Himarës, duke i qëndruar nevojës për një proces të paqë që të mos sënonte sezonin turistik. I kontaktuar nga Report TV, Gjikuria thotë sërish se nëse situata do të jetë e tensionuar dhe do të ketë zhurmë si proces, ai sërish do të heqë dorë pasi rëndësi ka një sezon i mbar që nuk sënohet nga situata politike. Vonesat në vendimarrje në këtë fazë të sezonit turistik nuk do i shërbenin Himarës, tha Gjikuria për Report TV. Gjatë kësaj kohe janë përpjekur të punojnë me përkushtim dhe e palëkundur për të ruajtur dhe zgjidhur çështjet që janë paraqitur para meje. Sidoqoftë për shkaqe personale që kërkojnë kohë dhe vëmendjen time të plotë, me keqardhi ju njoftoj pamundësinë për të vazhduar detyrën e kryetares së bashkisë Imar, që mu besua dhe nga Këshilli Bashkiak i Imarës, shkruan Bala në tekstin e dorëheqjes. Blerina Bala u zgjodh drejtuese re bashkisë së Imarës më 29 mars me 15 vota pro në Këshillin Bashkiak, pasi Jorg Gogoro arrestua për shpërdorim detyre, ndërsa Fredi Beleri, kryetari zgjedhur nga gara e 14 majit 2023, ndodhet i dënuar për blerje votash.